Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se propozimi europian nuk është produkti i negocimit, meqense sipas tij, në 18 gusht të vitit të kaluar u hap tema për kornizën e përgjithshme të marrëveshjes, por pa pasur takime për atë temë, ku pala tjetër nuk ishte interesuar e as i gatshme për këtë. Kurti i bëri këto deklarata këtë të njëjtën në kuvendin e Kosovës kur u pyet për temat që pritet të diskutohen në takimin e së hënës me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Pra nuk është që ne kemi negociuar dhe është sjell propozimin. Propozimi shumë ma shumë ka të bëj me historin prej më shumë se një dekade të dialogut të Bruxellit. Dhe nuk është asë produkt i përfshirje së kërkesave negociusit palve. Si pas Kurtit, aleatët e Kosovës e kanë dizenjuar propozimin europian si pako që do të avancoj antarësimin e Kosovës në sistemin ndërkombëtar dhe i cili përmban njohjen de facto e gjithë kjo e bazuar në kartën e kombeve të bashkuara, e cile përbën një kushtetut të sistemin ndërkombëtar pas luftës së dytë botërore për marrëdhëniet mes shteteve të pavarura. Ndërkohë presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se në takimin në Bruxelles do t'i përmbahet vijave të kuqe për çështjen e Kosovës. Ai tha se Serbia nuk heq dorë nga kërkesat për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Të gjithë e dinë që thelbi është asociacioni. Pra, ose do t'i qasem problemit të zgjidhjes së asociacionit, ose faleminderit, kaq ishte, deklaroi ai. Bashkimi Evropian ka njoftuar se tema e diskutimit në takimin e nivelit të lartë Kurti Vučić do të jetë propozimi evropian për normalizimin e plotë të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë, por Prishtina insiston në njohje reciproke ndërsa Beogradi kërkon një zgjidhje kompromisi, pa specifikuar se për çfarë kompromisi bëhet fjalë.